1. Si u bë Hitleri diktator. Historia që duhet të mësojmë. 2. A keni ndonjëherë menduar se si një njeri mund të marrë kontrollin e plot të një shteti të tërë? Përgjigja është në historinë e Hitlerit. 3. Adolf Hitler nuk ishte asnjëherë I destinuar të ishte një figurë historike e madhe. Ai ishte një piktor I dështuar, I cili e kishte humbur rrugën e tij. 4. Por, Hitleri kishte një zgjuarsi dhe karizmë të jashtëzakonshme, të cilat I përdori për të fituar ndikimin e tij. 5. Ai nuk u bë diktator mbi natë. Ishte një proces I gjatë, I vështirë dhe I dhimbshëm. 6. Hitleri mori përfitimin e madh nga situata e vështirë ekonomike e Gjermanisë gjatë viteve 1930. 7. Ai u drejtua frikës dhe dëshpërimit të njerëzve, duke ju premtuar atyre një të ardhme më të mirë. 8. Hitleri u bë një lider I fuqishëm politik kur mori kontrollin e partisë naziste. 9. Hitleri dinte se si ta përdorë retorikën e tij të fuqishme për të manipuluar masat. 10. Ai u bë diktator kur ai eliminonte kundërshtarët e tij politik dhe merrte kontrollin e Gjermanisë. 11. Hitleri ishte I aftë të mbante njerëzit nën magjinë e tij me premtimet e tij të mëdha. 12. Ai ishte I aftë të përdorte ndjenjat e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 13. Hitleri ishte I aftë të shfrytëzonte situatën e vështirë ekonomike për të fituar mbështetje. 14. Ai ishte I aftë të shfrytëzonte ndjenjat e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 15. Hitleri ishte I aftë të manipulonte njerëzit me fjalët e tij të fuqishme. 16. Ai ishte I aftë të ndryshonte mendimet e njerëzve me retorikën e tij të fuqishme. 17. Hitleri ishte I aftë të përdor frustimin dhe dëshpërimin e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 18. Ai ishte I aftë të shfrytëzonte ndjenjat e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 19. Hitleri ishte I aftë të përdorte ndjenjat e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 20. Ai ishte I aftë të shfrytëzonte frikën dhe dëshpërimin e njerëzve për të fituar mbështetje. 21. Hitleri ishte I aftë të manipulonte njerëzit me fjalët e tij të fuqishme. 22. Ai ishte I aftë të ndryshonte mendimet e njerëzve me retorikën e tij të fuqishme. 23. Hitleri ishte I aftë të përdor frustimin dhe dëshpërimin e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 24. Ai ishte I aftë të shfrytëzonte ndjenjat e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 25. Hitleri ishte I aftë të përdorte ndjenjat e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 26. Ai ishte I aftë të shfrytëzonte frikën dhe dëshpërimin e njerëzve për të fituar mbështetje. 27. Hitleri ishte I aftë të manipulonte njerëzit me fjalët e tij të fuqishme. 28. Ai ishte I aftë të ndryshonte mendimet e njerëzve me retorikën e tij të fuqishme. 29. Hitleri ishte I aftë të përdor frustimin dhe dëshpërimin e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 30. Ai ishte I aftë të shfrytëzonte ndjenjat e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 31. Hitleri ishte I aftë të përdorte ndjenjat e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 32. Ai ishte I aftë të shfrytëzonte frikën dhe dëshpërimin e njerëzve për të fituar mbështetje. 33. Hitleri ishte I aftë të manipulonte njerëzit me fjalët e tij të fuqishme. 34. Ai ishte I aftë të ndryshonte mendimet e njerëzve me retorikën e tij të fuqishme. 35. Hitleri ishte I aftë të përdor frustimin dhe dëshpërimin e njerëzve për ta nxitur atë në pushtet. 36. Historia e Hitlerit na mëson se çfarë mund të ndodhë kur njerëzit manipulohen me frikë dhe dëshpërim. Ne duhet të mësojmë nga ky shembull dhe të kujdesemi për ata që premtojnë zgjidhje të thjeshta për probleme të vështira.